pasi tole mbetet e orë, me gjithë se ne e di që ka procedura që e pëngoj në shta lidhën e kontrata, po me gjithë atë të ashtin funi mujt non, funi mujt 10 realisht, atë shkollarare zimit vetëm 45.69% është me gjithë atë e orë. Është pak shqeftu se mas ne trebojoj në funi duhet më ngutë shumë shpejt, edhe mësë me shku mjetët të pritë, edhe kështu që po mundësi projektet mos më realizu në shkolla dhe në cilësis që realisht duhet me qenë më realizu. Falemderit. Falemderit, Zotri Samet, i kusht tjetër, urnos të dreveshim. Përshëndetje për gjithë. Unë mas pari kështë dështë me shërë një gjatë që ne me gjithë të jemi këshiltarë, vetëm nuk kemi njerës që kemi një ndikim komunitë sa të madhë, dhe me të kuptim, kemi dëshirë që gjithmonë fjalimet tona, diskutimet tona të jenë në dobi të qytetarëve. Edhe unë jam për ato që me livdu qeverisin, po edhe me kritikuar shumë gjerë. Pra ndaj, nëse qytetarë, pa më parësi që fa parti jemi, duhet mas pari me kritiku në atë kuptim që qytetarë përfitojnë, jo na fitojnë, se livdojnë qeverisin komunale, atëherë qytetari s'ka që ka fletë, se faktikisht na jemi fjale qytetarëve. Edhe unë jam për ato që me thonë se është ideale, është e mirë. Kemë përparu, kemë hecë, kemë zhvillu, po disa sende që duhet ma shumë, ma shpejt, se jemi shumë mrapa, e kur jemi mrapa ti dush, pa jetë ma shumë me dhonë, me kursy ma shumë, atë kursim me investu në diqka, na këto nuk i kemi, në viti nuk i kemi. Nuk kemi ba që me thonë, kemi kursy diqka, ajde shtë pare ku pjarin tojmë, nuk kemi ba. Tjetra, planifikimet që i bëjmë, për shemull, shtrimin e asfalte, që është bon ajo parula për ashtu asfalte për mërë vota se në apetim këtë lëseme. Po, që dhe të ndodhë kër nesër, a i fshatë nuk ka kanalizim, dush me prishat asfalt me bo kanalizimin. Kjo, që këtoj e nësene që na duhet mu marë ma shumë me qeverise, me tregu për qeverise se nuk është vetëm me shtru asfaltin, po është edhe me planifiku se qka vjen për mrapa, se pas 2 vjetët i dush prap me investuat të pare. Tjetra që do shtë edhe do të këshe hasë në kundërshtim në disa për kolegëve tonë, që e kemi një statistikë këtu, për shembull, asfaltimi i rrugës Kabash 8500, asfaltimi i rrugës në Remnik 50.000 euro. E tash, pa poshtë, asfaltimi i rrugëve rurale, Begunc, Gërmov, Goshic, Kabash, Pozhan, Divajc, Smir, Sadovin, Verban, 50.000 euro. Nëse qështu shkojmë që të rendë, për në me do të me livdu, dhe me thonë që jemi perfekt se për një 3 vjetë, me sigurit këtë shodhe kam nga të. Po nuk përdi se nështë ahosht në një gabim këtu, nuk përdi dhe me sa rruba. Falendere. Falendere, zënë e Bislem, zënë e Dauke, ka një fjallën, urna, zënë e Dauke. Përshëndetje, për gjithë juve këto, pranishëm. Dhe pas që e të kemi fërë për pasqyra financiare, të e ditë është një gjendje e cila ka ndorë, po të i adresu ato vrejtjet ato sugjerimet e tona, të besu që i përfilën edhe të menu që në tarnën bilet s'papu të kemë pasqyra matë kjorta edhe matë mira, po edhe shpenzem adekuat këti bugjeti. Unë edhe kësaj rade e kam një, në këtë diskutim, e kam edhe një shqetësim që e përmenën edhe shumë të tjerë, si do mos të shërbimet kontraktuse tjera, që është dy fesh ma shumë, edhe nuk e kam qartë pse është kjo, pavarësisht për asaj që ka mendoj unë edhe si mendoj shau shtu kjo, edhe pavarësisht për asaj që po supozojmë që janë atë kontrata ose për shërbimet veçanta, që unë mendoj që nëse janë atë, janë edhe ashtu tepër, edhe ashtu janë ju ligjore. Pavarësisht se një farë shpjegimi e ku marë prej zyrës ligjore që është qesharak në shpjegimin e sot. Propozoj që në tarmen shpenzime postore për tatimin, për mështë këtë kjo komunë,
me shumë arsye, po besoj që ato më kryesore është që 4680 euro nuk i kushton komunës. Me i shpëndohet gjithë ato faktura, edhe mira e asoj është që ata zyrtarë komunal janë për herën në kontakt me tatim pagus, me taksa pagus, edhe kanë me po për sa për me, edhe kanë me prek këtë gjendje në teren, edhe kanë me reflektu në kuptimin pozitiv për atë ngarkesa edhe atë vrejtje. Të e post për asyse, realizimi tatimin pronë është i ullët krasu me planifikimin, po shumë i ullët krasu me atë burë që ne akumulum për vite edhe që neve në adër 1% e ka njëre mirë në realizim. Të kërkaj folje, unë e kom propozu drejtorit edhe menoj që është mirë që kur ta kemi qarimin ose tabelat për buxhetin e shpenzuar vjetor, ta kemi edhe buxhetin e planifikuar vjetor për secilën drejtori edhe nivel komune, në mënyrë që të vlerësojmë se cila drejtori ose cili sektor, ato që e ka planifikuar, ka shpenzuar, apo ato që e ka planifikuar dikun tjetër, edhe që mendoj që në funksion të mirëvojtjes në funksion të shpenzimit buxhetit, kujdesit për buxhetit, ka me reflektu ma mirë të drejtarët edhe të shërbyrës civil, në njërë që se cilët jep llogari për ato që ka planifiku me shpenzu e që nuk e ka shpenzu ase e ka të i kanu. Të tyrat buxhetore vetanoke që e kem parasysh që është burim i vetëm edhe burim i veçant i komunës, unë Të besu edhe atëherë edhe të kure kemi miratu këtë buxhet se është, nuk është planifikim real edhe i mendu mirë, tregën edhe kjo. Tyrat nga gjimnozi, për shemëll, jënë menu 5.000 euro vjetore, 500 euro e ka shku në mujur, drejtër gabim teknika qka, shikoje foqën në mëjt, 500 euro, asë një cent nuk është i realizu. Nëse është menu me post hyra, nëse ka planifiku, pse nuk jenë realizu. Po edhe të shkolla e mesme teknike janë 22.000 euro planifiku me vetë 6-7.000 euro të realizu, me do me thonë 23%. Problemi është pse planifikuhen nëse nuk mundet me realizu, ose nuk kanë plan me realizu. Ne edhe nga del që, do me thonë, veç për këtë me dy pozicioneve i kemi një 20.000 spoko ero në munges që se kemi planifiku mirë. Tyrat nga imi janë katastrofë. Janë veç 100 euro, edhe të planifiku me janë pak, po të realizu me janë me dëvërtet te për pak. Edhe aty hynë edhe gjoba nga inspekcionis që janë të planifiku me 450 euro, a janë të realizu me 96 euro. Ku dë edhe ka dë që të shkajsh, ka një gjohë mundër me shqitu ata që janë të autorizu normalisht, sepse shkelje ka gjithë të ndenjë. Tu i po këtë shifra, unë për shëfë se inspektorat ose inspektorati nështë ta ma mirë nështë me egzistu farë. Pse? Se gjithë ka në për qytetin e Vitinjës, jo vetë qytetin, po edhe fshatnat e Vitinjës, ka ndërtime. Për gjitha të ndërtime do të me pas lejë. Për gjitha, amo për gjitha, ndesh në fshatë në të rurale, ndesh në qytetin që përmenojnë urbanizum, edhe me këtë gjuba, me këtë toksa, ma mira me jashtë në shilë, me jashtë i drynin kësë me drejtërive të urbanizmit edhe të inspektoratit, se sa me rajt vetën, me mashtu vetën që jemi të punu. Lejët ndërtimit janë, të me thonë, planifikume 40.000, 23.000 janë të realizume vështë një 28%. Lejët urbanistike një 12-13% të realizume,
kur thash, gjithka në përveti ka ndërtime. Gjithka ka ndërtime, a i ka po kush këtë ndërtime, se për të këse i këtë, se këta janë tyra, buremi tyra dhe të nuk. Lejet përdarimit veç është planifiku edhe nuk e përdoket, nuk e din qka është kje punë heq, veç është shënu se asë një cent, lejet legalizimi e objekteve. Në para pak detve keni farë debate, mi legalizu në gjitha ndërtimet, të ishim një 12.000 u tha, u dojtori këto, kanë apliku një 3.000 diqka, kanë menu, kanë jenë paracitë me apliku ma dhonë për legalizim prej tëne asë s'po du me prejudiku, po heq, sepse kur vjen puna me pagu, na nuk i kemi penguen asë me ndërtu, asë me zhvillu atë biznes ose atë ndërtim me ku, e në fund, të shenit gjitha objektet janë gati se të thamë të kuqe, të pa meremetume, të pa regullume, sepse u hargju buxhetit, njerëzit kanë pretendime dhe mojë dhe shpijat shumë katë, edhe veç katin e pore regullojnë, mo s'ka buxhet. Pra naj, është mirë me mu që në start, me pas lejen, me pasën lejen e ndërtimit, me pas lejet urbanistike e tjera, edhe me u respektu dhe kriterë se ju pesheni kur të bëhet një ndërtim qoftë afër rrugës, që nuk pengohen kërkun, qoftë afër shtëpive, ofsinje, kam fjallën, qoftë në zona ndalume, komasacion e tjera, harrëni që kemi me mërinjën, na me rënu atë objekt. Dhe me thonë edhe drejtëria në të harrëni se këtë zhvillime katë shumë janë pa mundshme me uri këty. E theksova këtë edhe për theksoj edhe shite mosës bësore, 7500 është në nuk, për e pota të planifikimi, asë cënë s'ka. Dënimet e kopyjeve janë 4500, asë në cënë s'ka një. Edhe pse nuk është 4500, është ma shumë, se 3500 është 12, 4500 nuk i vjenë. Dore, për rëndirë që një cënë është të riku, një ka kur është në nuk, fare, me rëduatë. Edhe, për fund, nuk mendoj që drejtori bëshën me pas prasysh zhvillimet që kanë ndodhë, këto janë gjendje reale që kanë ndodhë, të këmuj me ndëshu, por mendoj që te projektet kapitale është një që e thanë gjithë, një gjendje që po përsëritet, që unë ku menu që si vjetë dhe tjetë ma mirë, pavarësirë se tha e kremi moti o dashtë mu konë nështë edhe dimën tashtë, ma herët o dashtë mu kry këtë punë, edhe dhe defekti planifikimit, shpenzimit mjetëve, si dhe mësë, e terrorizimi tashtë në në fundë, unë besoj që kemë umërin në përqindje, po në kualitativisht unë, ose me cilësi këtë projekte, dëshoj që kanë me u kry. Po, kjo është hipotetike, shpesej që nuk ka me ndodhë ashtu, po buxhetit ka mu haqju. Po, me gjithat, vrejtja jeme është që buxhetit nuk po haqjuat me ku. Se, për shembull, hartimi projektit për shkollën e Begunësës ka ndodhë dikun maj, në vend që o dashtë me ndodhë atëherë, nëse ju në vitin e kalumë o dashtë me ndodhë në janar shembull të vitit 2015. Falem deles, Sr. Lalo, de curso de urmãos, Sr. Lalo. Me të vërtet, në dëgjosh ato në fillim që ka tha kolegu nga Lëdykëja, në dëgjosh të tjerë që ka tha nështë kontrast shumë i malë edhe nuk korespondon me realitetin në cilin jetë. Është mirë që gjithëherë t'i thejmë i senet shtrut, shkurt dhe qartë, në një gjumë shumë qytetarit. U thatë buku shumë që qytetarit janë shumë gëzumë, shumë të mëturumë me qeverisin aktuale, cilëm për e shërbenë. Unë për ju bëjë thire qytetarve,
që ne kemi obligim ndaj qytetarëve, jo qytetarë ndaj neve. Ne jemi të rrugë të mbrojmë dhe të shtrojmë kërkesat e qytetarëve. Ne paguemi sepse jemi zgjedhur nga qytetarët. As një cent, as qeverisja në hershme, që ka qenë, as e tashmja, po as e armja, do me thonë, as një deputet, as një drejtor, as një cent nuk e investuar në drejtën për qytetarët. Kret ato para janë qytetarëve dhe kemi obligim t'ja menagjojmë dhe t'ja kthejmë në baza parimore. U përmend që nuk është votuar dhe buxheti. Po qysh mujna me votu një buxhet, kur nuk kanë qenë specifikume ku ka me shku këto asfalte, ku ka me shtru, unë nuk i dija të dera jote, të dera jeme, të dera ku ka nevoja, të... A ki qarë, parimisht për plasës. Parimisht për plasës. A e peja parësujmë pëse, edhe unë peja parësujmë pëse. Ta është ti marësh dhe ti marësh dhe ti shosh këtë të shpenzime, cilat përsejmë të telefonia fiksja, jemi bishtat me ero, e kur kretë jemi qëtu për i zyre zyre, kemi qa qafër, që ndoshta nuk ka nevojas me dalë në dëgjohën, edhe kemi këtë telefoni mobile falas, dhe t'i bësh në bishtat me ero për shpenzime telefoni fikse, me të vërtet, une nuk mui mi u qutë, mi u qutë mrekullushëm, po ndoshta disa të mirë. A kemi qarë. Falënderit. Falënderit, zëve, se di kushtjeta atë në emocionën. Jo, sa ka përmena në. Tjetër dikush. Atëherë u parashtroni në urna zëtri vëdi. Përshëndetje për të gjithë. Thaë kolegu më herët, gjitha drejtoritë, kocekës fjalia të tjera, se përket shpenzimeve. Kisha më cekë që kjo fjali të tjera të iqë, se s'po ku kështërët komunal nuk e din, ndoshtë avesh drejtojat e din se ku kanë shku këto mjetë e shvëzimet të tjera. E prej ashtë një ras drejtoria e shëndetsijës, vetë me e drejtërit nuk ka, nuk o cekë fjali të tjera. Dhe të gjitha drejtërit, dhe është kjo fjali të tjera. Kisha më cekë një shqepsim të qytetarëve, se përket drejtërisë e arsimit, ku është kërkuar prindve para të shkolla dëshmurët i vitinjës me vlirë prej 9 euro, disa paralele, gjeja se mu mirëmbajt, mu ly shkolla do të pisauna të pia. A këtu është veç drejtoria arsimit mobile 38.000 euro, 38.055 euro. Do të është kohë do të qësaj të pisauna apo gjyruhqje. Onë me ndoj që ka kalu koha kur ne vetë qytetarët kënë kontribu në kohët e vështira ku ka qenë shtëpit shkolla e sët kemi institucione nuk ka nevoj të kërkohet prindve apo në zënëzve të bëhet rysni të kërkohet para 7 erë apo 9 erë. Falemderit. Falemderit, zëtë DVB. Një kushtjetë la dhe në marë përë. Si duket nuk ka, atëherë u parashtru një numër i madhe i pyetjeve, rrasim drejtorin që ta merr fjalën dhe mundësisht na i sqaroj gjithë ato vërejtje dhe pyetjet të cilat i parashtruam shqiptarëve. Faleminderit kryesues, përshëndetje edhe njëherë të nderuar këshilltar komunal. U parashtru një numër i pyetjeve që une një pjesë do të mundohem me dhënë përgjigje, po disa nuk kanë përgjigje. Ato une di që kërkojnë përgjigje politike, po une nuk e kam njëtë me dhënë përgjigje politike, ato pyetje që janë shumë profesionale. Në qovë se dikush me ndonë me pasyra financiare me ledzu vargje të naj vjershe, une nuk e kam atë detyrë as me spegu, as me ju përgjigje në ato pyetje. Pasyrat financiare të ndëruar këshiltarë komunal, paraqesin shpenzimin e bugjetit, ekzakt, aj bugjet që është planifiku dhe aj bugjet që është miratu nga ju. Nuk është e thonën që bugjetin me miratu të gjithë deputetet, këshiltarët komunal në fjalla, po pjesa që është nërë leqë, pjesa me, dhe më thonë, shumica e këshiltarë kërë vëtojnë. Andaj, unë e di që nështë a këj bugjet nuk i knoshtë të gjitha apetitet
e këshiltarëve, po edhe qytetarëve jo, po astone si qeveri jo, po me gjitha te është bërë një shpenzim, unë për ju të regoj drejt, edhe pozotohem para juve edhe profesionalisht edhe moralisht. Ligjërisht, me të gjitha dispozitat ligjore, ky buxhet i plëson kushtet edhe shpenzimi i ti ju bonë në mënyrë ligjore. Dhe asni vrejtje, deri sot që 2 vjetë tonë që u dhejë që buxhetet, financat e komunës vitinës nuk kena kësi probleme. Kena probleme të natyra të planifikimit, të pajtona me ju, se mund me pos një prioritet dikush tjetër kush, tjetër dikush tjetër kush me orën, po shtetë ka tjetër. Po me gjithate, këto pasyra paraqesin atë buxhet që e kena planifikuar në vitin e kaluar dhe duhet me shpenzu të erin fund vitit. Edhe njerë po thonë para juve, buxheti ka më shpenzu 100%, në masën e 100%, ashtu që që kena shpenzu vjetë, kena shpenzu dhe si vjetë. Zotri këshiltori këta kryune, më dëgjova one. Aja... Bashto. Unë të hoqë, po në këtë njërë nuk bisedohet në bandin e tje, se unë nuk dishej me... Drejtoru parashtru një numër pytje, po këshiltor. Po pytje të cilat e dhe. Unë nuk do të përgjigjem një nga një, po po e thëmë, ky buxhet është i planifikuar mirë edhe i aprovuar nga ju dhe i shpenzuar në atë mënyrë që është më mirë i mundshme. Disa pyetje u bën një nga një. Të gjitha punisna prej fundit. Vebi Roma. Në të gjitha shpenzimet ku janë të kodume, thotë të tjera, të tjera. Normal se ka kuptimin të tjera. Se nuk ka kodë të mjaftueshme për të gjitha shpenzimet të cilat ndodhin në komunën e Vitinës. Do të thonë ka një mori i madh i shpenzimeve të cilat nuk e kanë kodin e vet dhe për ndryshe në një kod mund të pas shpenzime të ndryshme, por të një natyre të përbashkët. Për çka thuhet një shpenzim që merr pjesë ndërmuese ta ti kodi, ai shpenzim e ka më dhe të tjera. Do të thonë që e plotësojnë komplet kodi, se nuk ka kodet mjaftueshme që si cili shpenzim me pos emnin e vetë edhe numërin e kodum, për me pos tjarë që qa ka në atë kod të shpenzuar. Kurse sa i përket tyrave vetanonke, tyrat vetanonke, unë e kom thonë edhe para juve dhe vjetë kërë e keni miratu buxhetin, që është një planifikim i madhë, këtë e ka po Ministria Financave, do më thonë, na i ka caktu që du të mi mbledhë 1.800.000, unë edhe atërë kom thonë që është një shumë e modhe, po njërë indirekte, personalisht ku me ndu se mirë është, kur njeri i vënën vetit një plan matë madhë, se dhe për pjekit du të me qenë matë mëdhoja për me realizuat planifikim. Do më thonë, ajo pozitive, edhe pse ka qenë planifikim jo i planifikum drejt, dhe normalisht që dhe shpërndore në për drejtori e ko atë kuptimin njërë drejt për drejt të mos realizimit 100% disa të hyrave vetanonke që im ledhe në për drejtori të caktumë. Po me gjitha te, si kriter, apo si planifikim i të hyrave është një mos matë modhe se sa që kena mendu që du të mendu. Për këtë arsye edhe ata e kanë po që ka qenë një planifikim maj madhë, në këtë vete kemi planifikimin për inkasim të hyrave vetanonke ma pak se në vitin 2015, të fjale për vitin 2016. Shpenzimet që i paguim për shpenzorin e fakturave të atimit në pronë. Nga përvojat gjërët taneshme që ka ndodhë në komunën e Vitinës, e kena vrejt, unë e kom analizu që ma lirë në ka dalë me pagu në institucionin për katës, është fjallat për posten, për në i shpëndo fakturat, se sa na me angazhu, dhe me thonë, ekipet në konventin, dhe me thonë, në komunën e Vitinës. Për këtë arsye, unë e kom mendu edhe këtë në harmonie dhe në bashkëpunim me bashkëpunëtorët e mi, edhe me këtë në komunës, se ka një proces harmonia që është marit, edhe ma i mirë. Disa kodë ekonomike, une po pajtona me Zotri Dautin që këtu në pasyrat financiare edhe me të gjithë jo që i bërët pytje për kategori, dhe me thonë për kodët ekonomike të shpenzimeve njën nga një, ka shumë, janë një mori, është e pa mundur mi spjegu në ketë para juve, po në pikat shkurta, une do të mundona në mbledhet në pasyrat të ashme financiare. Në disa parametrat, disa shpenzime që i përbëjnë, dhe me thonë një përqindje matë modhe të shpenzimit bugjetit, të javë dërzoj edhe listat ndihmëse, ku aty me po mënyrë analitike, ma letë se shka përmbonë përsham një kod ekonomik e një shpenzimit caktumë. Po me gjitha të e në do të mundohem që në pikat shkurta ti paraqes disa spjegime për kodet ekonomike. Përshamu 13 kodi 400,
30 shërbime të ndryshme shëndetësore. 34.878, po foli nivelin komunal, dhe më thonë nivelin qeveritar të pasqyrave komunative, jo drejtori për drejtori. Këtu pjesën ndërmuese se bën marveshtja e nënshkruan nga kryetari komunës dhe Karitasi për ofrimin e shërbimeve për qytetarët e komunës Vitinjës, duke filluar nga shërbime shëndetësore e të gjitha tjera që janë parapom me marveshtje. Pra, në këtë kod ekonomik janë të paracitura këto shpenzime. Në kodin ekonomik 13.440, shërbimet të ndryshme intelektuale vlera prej 10.900. Është një vlerë që është paguar në bazë marrëveshjes me Bashkimin Evropian, apo më mirë me thonë për projektin Cross Border, për shërbimet intelektuale që i ka ofru një ekip që ka marrëveshje me Bashkimin Evropian dhe ne duhet me pagu nga ky buxhet që na ka miratu Bashkimi Evropian. Dhe një pjesë është fondacioni i Luksemburgut për një punëtor, është fjala 13.460 shërbime kontraktuese e tjera. Një pyetje tjetër që ke që e përsëritën disa këshilltarë, është vlera 45.163 euro. Këtu kanë të bëjnë një pjesë e pagave të ekipit të cross-borderit që financohet nga Bashkimi Evropian, nga donacioni Bashkimit Evropian, do më thonë rrugat e këtyne punëtorve, një pjesë janë kontratat në bishërbimet veçanta dhe pagesa e disa pjestarve të komiteteve që janë që funksionojnë në kodet komunës Vitinjës përveç Komitetit për Politikë dhe Financa. Pra kjo shumë për 45.163 euro ka kësë struktur të shpenzimeve kodi 13.470 shërbime teknike. 8.104, këtu pjesën dërmuese kanë zërimi që paguhet, apo është i kontraktuar për manifestimet ndryshme që organizohen në nivel komunal, pasta janë organizimi podiumove për aktivitetet të ndryshme, sportive, kulturore, dhe dhe më thonë këtë kuptim një pjesë e modhe, 90% e këti shpenzime përbëjnë këto zëra. Dhe në kodin ekonomik 13.410, shpenzimet për antarësim 5.198, këtu pjesa dërmuese është që komuna Vitinjës, kur këtë komunat kanë për obligim paguin antarësime në asociacionin e komunave të Kosovës, ku më vlera dikun 4.000 dishka euro, dhe që jena, dhe më thonë, antarë të azhërës, lindje për pjesën e kontributit që janë 500 euro, kurse pjesët tjetër i takon, dhe më thonë, antarësimet në asociacionin e komunave të Kosovës. Pastaj, për shembull, ke një pyetje për kompjutera, po, këtu kena përgatit në këtë kategori ekonomike është një pjesë e shpenzimit për kompjutera që e kena aktivizu zyren për promovim të investimeve dhe një pjesë i kompjutera është që i kena furnizu një numër të punëtore në për drejtorit të ndryshme, kanë qenë një pjesë e kompjutera të vjetrum, aty do më thonë është kjo spjegim që është detal për cilën drejtori. Pastaj e kena vlerën pajisje tjera, kodi 13.509, vlera për 107.615 euro. Unë e kumë spjegu edhe në pasyrat 6 muajore edhe në Komitetin për Politike Financa, është vlera për pajisje në shtëpinë e kulturës, është fjala për pajisjet për kino, që ka vlerën në dikon 87.800 euro dhe pjesa tjetër është për mirëmbajtje dhe ndriqim publik. Furnizim për ushqim dhe pije kodi 13.620, këtu ushqim është fjala gjithnjë për qerdhën e fëmijëve, ku aty përgatitet ushqimi për të gjithë fëmijët që janë aty, domethënë dhe koktele tjera të vogla për ndaj manifestim apo ndaj pritje zyrtare nga kryetari i komunës dhe institucione tjera. Domethënë pjesa dërmuese është ushqimi në qerdhë. Pastaj furnizimi me veshmbothje. Kodi 13.650, këtu bën pjesë shpenzimet që ju kena pagu uniforma zjarë fikzve dhe për disa klube sportive që ju është nda disa mjete për veshje sportive, për mbathje sportive. Subvencionet, kodi kategoria ekonomike 200, 140.000 pjesën dërmuese përbëjnë
subvencionet që i ka dhënë kryetari i komunës në vlerë prej 87.385, 15.000 janë nga drejtoria e bujqësisë, 11.610 janë nga drejtoria e shëndetësisë dhe 26.994 nga drejtoria e kulturës. Pra, këto janë raportet, më mirë me thonë pasqyrat financiare që tregojnë gjithmonë duke bazuar në kodet ekonomike që janë miratuara në drejtorin në Ministrinë e Financave për regjistrimin e shpenzimeve që ndodhin komunat për kose. Unë e thashtë edhe në fillim që ekzistojnë, kanë bënë kërkesë Ministrinë e Financave për më në leju edhe një numër të kodeve, që ne me pas madh kjartë shpërndarjen e shpenzimeve në për kode, që edhe ju të ndura shqiptar me pa drejt për drejt në cilin kod, cili shpenzim është sakt, dhe që përbohen kompleta shpenzim, po me gjitha te deri në këtë moment hala që ne kanë ofru kode shtesë, dhe ne dasht e pa dasht duhet në kodër tyne kodeve që funksionojnë në Ministrinë e Financave dhe na janë na mundu me transferu shpenzimet që kanë ndodhë. Kurse, sa i përket investimeve kapitale, une, jo për refem, po përmëndohë me qenë praktik, Dauti e ka kuptu mirë përgjegjen që ja kom dhonë në Komitet për Politikë Financa edhe në mbledhen e kaluëm kur kanë qenë pasqyra financare, përqindja e vogël e shpenzimit të kategorisë ekonomike për investime kapitale, nuk është krejt aja që ledzohet edhe që pasqyruhet pasqyra financare, ekonomistat e dinë mirë, unë e kom spjegu njërën dhe drejt për drejt që alokimin e mjetë për komplet investimet kapitale, 2 milion e so kanë qenë, ku më kërku më aloku në 3 mujorin e parë, në të më njëshe në fjalla, dhe gjithë një ato mjetë kanë qenë në fondin e komunës vitinës. Dhe gjithë mërë përqindja e ekzekutimit bugjetit, në gjithë 3 muj, dhe me thonë kanë diku që përqindja me qenë e vogënë. Unë kom posë drejt edhe kom plëtsish drejt, si kur ti kisha aloku mjetët për investime kapitale në gjithë 3 muj, si mas dinamikës që unë kisha para po përqindja e shpenzimit të investimet kapitale kishë me dalë, si kur kategori tjera ekonomike 80-90%, po me qenë si në fond e kom posë komplet shumën për investime kapitale për 2 milion e so, normalisht që edhe përqindja për investime kapitale kur krasohet gjithmonë me fondin adekuat dhe levugën. Nuk është qëtësem, më se merëni, unë edhe për opinion për thamë, po edhe para juve, se investimet kapitale bëllum këtë vetë, si mas dinamikës që kena para po me procedura tenderimit dhe për cilin për ditë që e bojmë teren, jënë të ekzekutu mirë, unë e besoj që në fund vitit kena mi arritë, mi përfundu të gjitha projekte, që kena para po me listë projekte dhe të gjitha me kualitet dhe me pagesa dhere në fund që e meritojnë bosë kontratët në shkruara. Dhe kjo është një arsye plot që ne besojmë se ngecja ka nere ka dhe arsye kuptim pozitiv. Në qovë se ngec një projekt, jo me shdo kusht paguhet pa u kryjë punë të njërë cilësore dhe asë, si pas asaj që janë para po me kontratë, që ne veç me pagu me arsyetu pasyren financiare përqindjen. Unë e ma mirë kom që mundarë përqindje e vogël në pasyra financiare, po ekzekutimi projektit në fjallë të jetë me cilësi dhe në kotë të caktuar, dhe gjithë një unë e zotohen para juve që deri në fund, kur do t'i prezentojmë para juve pasyra financiare, apo kur mbyllet viti fiskal, ne me projektit do t'jemi ashtu që kena implementu edhe pagesat edhe cilësien, dhe që bugjeti komunës vitinës mos të shkojë në suficit të i cili ndikon drejt për drejt negativisht në mirëvajtjen e punëve në komunën e vitinës. Nasha kom arru edhe shumë pyetje, po me gjitha të komentin janë këto përgjigje që i kom shkru, kërkoj falen që ose kom t'i kalu në një, po unë e apet po kërkoj nga jo. Të gjitha zërat që janë në pasyrat financiare, pa dalem partijak, kushdo, në gjdo ko, let vjen, jom gjendje, ja dhonë detalë si cilin pozicion shpenzimit që ka, edhe në ta merë në ta krason, në ta merë bugjetin e vitit kalum që u miratun nga jo, edhe në t'i gjonat të dopsit, edhe shumë vjen mirë kur ka dopsi profesionale, edhe që i në adresohë neve se ajo është në e vullnet, në e kur ajo, në e përdhe mundësimu përmirësu se nuk është qeveri perfekte, kushdo që thotë që janë perfekte, unë edhe para juve po thëmë që kena dopsi, po gjithmonë njëna të ecë për para me rritëm matë shpetë se qytetarët e kërkojnë këtë dhe na jena të obligu me kry këto punë. Edhe njerë pra juve përthëm për mos me qenë pytjet edhe me kuptim gjysëm, edhe pa kuptim, po disa pytje janë shumë mirë fillta, unë e kërkojnë nga jo. Gjdoherë para takimit për problemet caktume natyrave financiare,
vini në zyren e teme apo me shkrim, unë do t'ja kompletoj përgjigjet, do t'ja spërthej zërat që janë në pasyra financiare, gjithë një duke bazuar në ligjin bi menaxhimin e dhe përgjësit e financave publike. Edhe njerë kërkoj folje, në shë e zgjata po gjithë një në funksion debatit. Faleminderit, kështë. Faleminderit, zitar, urnon në kërëtë. E krejmë i ka në replisë. Po vjen keqi përgjithësi për financa i kryetarit, pyqet politike që i bënu na edhe kjo përgjithë në të pyqet politike. Zotni nuk kanë qenë asë një pyqet politike këto. Ketë në konë pyqet për bugjetin e komunës këto, për bugjetin e tatin paguzve ta. E ti, për herje të përmen politiken, ti nuk je për politikë. Për politikë neve në kanë zhjetë qytetarët mire, ti që ta jena. Ty të ka marë kryetari për financa, lutna për financa falë, mos falë për politikë. Edhe sqarimet kanë shumë të mira, po nuk i ke bon me ku, se sqarimet kanë shumë të mira, asaj, për këtë bugjetit që në fut vitit, ku me shfrytëzu 100%, kjo është veç fjalë, boshe, mund me faktura, po bugjetin të mirë fillë me hargju që është do të smunë. Dyshojnë qytetarë, dyshojnë edhe une që ka kështë përdimin këtë bugjetin, që se në fut ka lënë 100% të hargjën. Kur e ke hargju në nënmujojnë e parë 45%, bugjetit nën mujor, duke e lënë edhe 1/4 në vitit që si ka kështi një heqë 9%, ti po thu unë e hargjaj. Po nuk jetë e një që hargjaj, se bugjetit në kojnë qytëtoj në kojnë juti. Në që se hargjaj që të njëra që i përdin që e hargjaj në të në fot vitit 100%, unë po të japdurën, po nuk bënë bashkëmonë qështu, se duhet me posë pak kujdes se qytëtarët po dyshojnë për kesh përdrimet që i përbonit. Edhe kanë drejt me dyshojnë. Kur bugjeti për shemë 890 merjen në argju për 9 muj, kanë meta 1.200.000 pa u shfrytëzue për 3 muj, a muj dimnive shka fillue, gati, se s'ka raborë, si vjetë vitet e ma para ka raborë në këtë ku, e ti përthu që ku me shfrytëzue bëjë 100%, kjo për të muë nuk është logike, nuk është politike, nuk është ekonomike, nuk është kërgjëgjë. Dere zë një ekran, urna do të të ki e replik, urna. Pyta, unë nuk kam replik, po të e pas për asyrë se këtë pasyra na nuk i vëtojmë, edhe kërkaj prej drejtorit, faqën 19, drejtor këshëre, se këta zyrtarët e e to edhe matematika o ndalash dhe shkjabim. Planifikimi vjetor të të hyrat e oficiarisë është 33.500, në mëjori o 26.000, duhet më honë 25.125. Tatimin tronë është 311.000 planifikimi në të mëjori, duhet më honë 308.787. Të hyrat nga gjimnoze të planifikimi nën mëjor o 500, do të më konë 3.750, sepse 5.000 është planifikimi djetor. Planifikimi nën të mëjor të shkolla e mesme teknike, do të më konë jo 22.000, po 18.750. Planifikimi të inspektorate, të këka gjeodezia, të 9 mujore është 28.100, do të më konë 31.800. Të gjeodezia, planifikimi, të lejët e, jo të gjeodezia, më falë, urbanizmi, se përshar në artë punë, urbanizmi është 29.700, do të më konë 30.000, 9 mujore. Të lejët urbanistike 3.450, do të më konë 3.262. Të shfëzimi hapsirës publike 6.273, në mëjorin do të më konë 6.354. Shëndrimi tokës bujqësore 6.000 do të më konë 5.625.
Te certifikatat 190 duhet më kohë 150, se 200 janë planifikume e vjetore. Shqitja e masës drurore është 00, duhet më kohën 5625, se 7500 vjetori. Te dënimet e gjobave të gjykatës. Në vend 43 mishit duhet më kohën 69750. Sepse 93.000 o planifikimi, dënimet e trafikut në vend 33.000 do të më kohën 51.000. Edhe të dënimet e ekopyjeve në vend 4.500 do të më kohën 6.375. Cila? Planifikimi vjetor është 93.000. Pjesën 12 shumë zë e menon. Planifikimi vjetor, ani arsytoje, planifikimi vjetor është 93.000 euro. Planifikimi 9 mujor, si rezultati kësoj, i ndonë në 9 muj është... Sko lidhje kjo. Edhe përqindja do dhe në ryshe nga jo që jatë. Edhe drejtor, shikoj edhe një herë, se nas kemi me nevoj me debatu, se përqindjet planifikimit vjetur janë përshemull 2.000 euro. 12 muj planifikimit. Për 9 muj është 1.520. E pjestën me 12 e shumëzën me 9 e kinën mujur. Faleminderit kryesues. Po përgjigja në planifikimin e hyrave vetanoke që ngriti si shqetësim zotri këshilltari Davut Gjemali. Unë e pajtona për të gjitha vërejtjet, edhe jam kurioz mi mor ato edhe mi shti në listën e detyrave të punës për përmirësime, me gjitha te planifikimi nënmujor edhe planifikimi vjetor. Planifikimi vjetor është planifikimi caktuar me bugjet, dhe më thonë branda një viti, kurse planifikimi për të minishin, dyshin, treshin, dhe më thonë caktuar në bas të asaj që shë parashef drejtoria për kase ku inkasohet aja të hyrë. Ka disot hyra që e kanë periudën e inkasimit matë modhe dinamike, ndikon në 6 mujorin të me 3-shin ose në të me 2-shin, vartësin nga aja, edhe përcaktohet struktura e planifikimit në për 3 mujora. Kja nuk ka kur qënë regull, nuk shkruun, këtu kja është e drejt legjitime që ju caktohet drejtorive ata që i parashovin, ti shqitin e mosës drurore nuk mund është me parapor në mars, po sigurisht në fund vitit në të me 3-shin ose 4-shin, për arsye se gjatë vitit grumbullohen dhe shumë heret në atendera, së mund me qitë ka 2 metra drumë i qitë atëse ka 3. Për shemëll janë atash më prag pregatitis të nderit për shqitjen e mosës drurore, kështu që do me dhonë derë kemë të me 4-shin si planifikim për këtë qëllim. Do me dhonë, planifikimi nuk është me legji për caktum që shqe planifikom, është mirë, mu ju përmbajt ato që planifikon, por nuk do me thonë 12 pjestu për një, herë 3, në gjithë 3 mujë me dollë me qenë një. Vesh kjo si s'kjarem modest. Për në dirit. Për në dirit, unë në nënkretari këtë bitjone dhe besë që e përmbjën në dirit. Unë do të bëj përpjekje vetëm në ato pytje të cilët drejtori ishin pytje ndoshtë atë karakterit pak kabinetik, se e falenderojmë drejturin për paracitin që ka bot pasyra financiare, ka qenë një vullnet i juvi, ju e dini se vitin e kalu me këni pas një form tjetër të pasyra, shumica e këshiltarve kanë dëshiru formën e vjetër dhe e keni dhe duhet me falenderu për këtë të cilën e ka bot. Me gjithate, të fillu prej e kremit i cili ngriti dy qështë e konsideraj që njëna shumë arsyshme, në rrasë e mormi 45%, që kemë përqindjen e shpenzimit buxhetit e investimeve kapitale, nuk mund me u krenu se është nivelin e dëshirushum që dëshirojmë edhe ne si kabinet. Me gjitha te, në rasemur, me kremë periudën e vitit kaljumë, edhe këte është një përmisim bukur maj madhë, dhe më thonë e kemë një përqindje të shpenzimit matë mirë, dhe në rasemur, me 6 mujurin e portë të cilën e kemë pasë 0,
dhe e mormi këtë tre mujur që kemë 45%, atëherë jemë bashkë asaj përmbyllës që shpresoj se këna me përmbyllë mirë. Shpresoj se jemë, qërë tash jemë, do më thonë, tre mujurëshin e tretë, e ke pas 45.8%. Dhe besoj se jemë lugën e madhë të punëve që je edhe ti dëshmitari saj dhe gjithë këshimtarë të kuvendit komunal, dhe besoj se në rrasë e vazhdojnë këtë trend, kemë që nivelin e dëshirushë. Aja që mëra që prejkë në onë, besoj se prejkë në të gjithë ata, kërë thëtë se investohet aty ku individi është i fortë. Praktika ka të regu e kësaj qeverije se nuk është qashtu të fillu prej zhjetinjës që është asfaltu krejt dhe që gjithëherës edhe zhjetet i këna hu, që se këna këshyra të punë hezë dhe plot tjerat të cilët, por jem të investu aty ku ka nevoj dhe jem të investu aty ku kërkohet është ma prioritet nga projekte të cilët presin me radhë. Mirlinda, se di me qëfar kurajo, me qëfar guximi, guxon me thonë se jënë projekte të kualiteti punëve shumë i dyshim. Unë nuk guxon me thonë se nuk jënë profesionistë asaj punë. Dhe unë Mirlinda këm pritë piteje kësaj rave, në këtë me thonë fjallë falënderu se jotë aspektit si ekip me thonë, që në mesin e ty në bon pjesë dhe ti se deri sa ka qenë tash një vjetë absurde, hapja e lumit, ngërqaricës, pasrimi lumit, mërava, të cilët e ka bon, dhe kja mund me qenë punë e dyshin për në aki, për dikon, por unë shpresoj se ujës ka me morë dhe ata bëjqë kanë me punu tokën e vetë ashtu që shë mëritojnë, pa u reziku nga vërshime. Dhe asë një punë nuk është e dyshin të aty, por është punë e kualitetit më të lartë, të mund shumë. Të mund nuk më qënë, të unë nuk më qënë shumë për shtypje, i pas ka morë 1.100 euro të drejturia administratës, drejturia kulturës, i pas ka morë shpit vetë. Nuk është e problematika, nuk ka pas, kjo është një shtëpi, është një qeveri, nuk është qeveri e dikuj tjetër, o qeveri e kabinetit së kolalitit, i ka morë prej një dhomen tjetër, dhe është unë shumë normal ato, më rëndësie kanë kry punën ashtu qësh duhet me qenë. Thotë se veturat jënë ble të rja, nuk ka vetur 3-5 mjarë, ato jënë ble golfat, duhet me pasë se në mirë mbajtën automjetit, nuk i kemë veç veturat luksuze, jënë edhe zjarë fiksat, jënë edhe qëndëtsis, që vjetë jena përbalu me një thatësi matë modhe, punë kanë posë ma shumë, nuk i di bashkë detalët dhe kanë mujtë me ndodhët defektet matë modhe. Në gjithate, në rase ju jeni të interesumë për ate, urnovë në negishtin qëtu, në qëtë veturë është bo që kërë shpenzim, unë javë bije dhe javë dokumentoj. Por veç me thonë, shumë ku kanë bo, duhet më lëshu në probleme dhe detalisht me jitë. Parkingi jo funksionalë. Po e ti në vend me dhe në fjallë miradije që qytetarët s'kanë pagu në parking t'i pëjep kritikë. Kjo është shumë për qëdija, t'ja pëdën mi denu qytetarët për thirë është mbrojtje qytetarëve, t'i pëdën për thupë se s'jallë ke murë ka njerë e dy. Me gjithate, qështja e parkingit, prej momentit kërë e mordë, është ka qenë një prej qështjive të cilët e bisedojmë vazhdimisht dhe tash, kush ka pos rast për ju me qenë, ne kemë firmu edhe një grupë. Grupë punus, grupë i mobilitetit, që është të punu në bashkëpunim me këta helvitasin, me demosin, dhe do del me një propozim që ka dalë, me një draft propozim, qëli është ma funksional për qytetarët e komunës Vitis dhe për qytetin e Vitis. Dhe besoj se une nuk do t'i përzijim aty nëse, jë ma profesional se onë, është misin e ty në e kanë një konsonant tjashtu, profesor të Universitetit Prishtinës dhe besoj se unë nuk o marsyje me i thonë kjo është ma mira po kja tjetër. Shpenzimet në brenda vendit kanë rasa me tash në borët bonakilët edhe cilin mu e kanë bëhat atë pagesin. Kanë njerë më stabi që shumë asë e më borët në cilin ko. Ka mujtë vitin e kalu me qenë një e bortën e vitit kalu. Nuk e di bashkë detalisht, dhe gjendje është e që është. Daut e shtrej shumë qështjën e ndërtimeve pa leje, qështjën e legalizimit, është një komponent i gjonë, daut e dhe ti mirat punë, si kur që e dim gjithë, jo vetëm Vitinja, po është nivel të Kosovës, pajtojmë me ato të cilët inspektoratit duhet me qenë ma funksional, ato bëllim të cilët ka mundësi të mbrojët, aja të cilët ka mundësi të shqyqohet,
në raport nivel të Kosovës, ashtu që zhvillohen ngjarjet, duhet veprojmë edhe ne si viti, edhe pse unë kam thonë edhe atë ditë, po e them edhe sot, nuk është proces i lehtë, është proces shumë i rëndë. Megjithatë, ndoshta vetë është një mendim im, vetë dy ministri të filluar edhe ajo planifikimi të hapsinor, edhe agjencioni katastral i Kosovës, ndoshta dosht bën një punë më të mirë në raport me legalizimin e objektit, por megjithatë ne duhet të nënshtrohemi ato të cilët vinë. Unë konsideroj se drejtori e përfshinit të çështja e mosës drurore e bën zakonisht muajin e fundit dhe besoj se e ka lënë atë të cilën duhet me dhe krejt në fund aja që këshiltari i vetë vendosë se si Djemini tha duhet jemë real. Unë nuk e di këtu shka në patë realitet, në asaj ka po dhe shka jashtë asaj, aja që kisha me prosi. Të lutem largom nga e fjallor shumë jolt. Unë nuk du të flasë për kush është i mirë, apo por në rrasë ty të intereson me të zbërthy, për fjallin i mirë, hajde në zyret, mojë dhe ligjirat, ja, por me gjitha te para kamerëm, me thonë atë fjalli, ata të cilët me ndojnë ashtu jëmë të mirë, është shumë keq, e ke thonë këtu, po më rëqyshjo, dhe tjetra, jonë incizimet, ma mujnë me lëshu, hisë nuk është problematik, dhe e vërtëton, dhe tjetra me dalë me i bishnu, njeri thotë se ju kini fjallë falemderu se për bugjitin të cilën e ka një apërvu, ti e këthet thotë për bugjitin pëse se ku më apërvu, që nuk shtru të heqa e qështë. Me gjithate, kërejt në fond, e thua dhe qështin e shpenzimeve 7 mjera, telefonave fix. Aja më ka mujtë më ndodhë, edhe onë një mjëftari asaj që të kursejet, sa më shumë, por me gjithate një qështje që du me të apërvu. Unë do të jam përgjec të fillu prej vetës edhe qeverisë komunale. Në rase, nivel të Kosovës, një qeveri e ki me shpenzime matë pakta. Hajde, qka dushim gjendjem, në ndesh me të kërku falje, në ndesh me të nështu, gjitha. Nuk ki nivel të Kosovës, një qeveri matë përgjecme në shpenzime të nevojshme që janë dhe do mos doshme nuk ki, qeveri ma e përkushtume për punë nuk i ma profesionale shka s'ka. Profesionalizmi nuk ka kufi. Ato jenë pa kufishme, ma dishme mund me pas, por në fond për të mësit, në rase ke bon, vazhdimisht i ke shiqu për juhat prej mas ljusës, jo rasesht, e këmë thonë në konferencë para media, për e thonë sot, për mund dhe qytetarët e komunës Vitisë, ka me qenë viti maj suksesu me mas luftës për shkak të investimeve kapitale. Ti që shdush mërë, kja ka ndodhë, janë faktet, janë investimet, janë të gjitha ato të cilët flasin për një vetë mas suksesu që e kisha dëshiru në dështë edhe vitin 2016, që ashtu që onë, si nga pozicionin në nënkërëtorit, po thonë se ndështë do të kemë frikë se sënë do të mërinë këte. Pra ndaj, të gjitha ato investimet të cilët jënë bon, veç i uroj qytetarë të gëzojnë, dhe ne, dhe zotës e dhe mbitin 2016, e vazhdo shumë këtë punë. Falënderit. Falënderit në nëmbëtoj, drejtoresha e kulturës se ka fjallën. Si, me nëzje e mora fjallën se kam jetë në përnodhe. U parashtruan të pyetje me vend nga të këshulltarët, nga zotë Ekrem Abazit dhe nga zotë Sameti Prizi, dhe mendoj që janë të të pyetura mjaft me vend, me që mund të shkaktoj hamendje, dhe risa në vitin e kaluar keni aprovuar buxhetin për drejtorinë kulturinë dhe sport, 35.000 euro në kodin shërbime dhe modra, ndërsa e sheni këtu në pasqyrat që janë të harxhuara 150.417.90 euro, dhe sa për të hequr të lejmën ose për të qartësuar më mirë edhe në, do thot në kamera, përmes kamerave të popullin, por edhe të kjo bëhet fjallë, do thot për në shumë pozicione këto janë harxhime të projektit Cross Border që e kemi do të thotë edhe këtë rast do të thotë paraqoj edhe zoti Sameti që ta mund të bëhet fjalë për ndonjë projekt, po pra, bëhet fjalë për projektin bashkëpunim ndërkufitar që është financuar nga Komisioni Evropian, është projekt i cili dedikohet kulturës
dhe i ka prejeti i ka 2 vite dhe totali ti është 265.415.64, dërsa deri tani, do të deri në muajin e 9 ku jemi, janë harxuar 115.417.9, pra në pozicionet ose harxhimet ose shpenzimet më saktë, bëhet fjallë për të shërbime të ndryshme intelektuale dhe këshillë dhënëse, shërbime kontraktuese tjera, shërbime teknike, pajisje tjera, furnizime për zyre, dreka zyrtare të tjera, pro e dini që për mes këti projekte tash do shta nuk e dini, por po më vinë mirë që kam rasin të trego juve që fillon subvencionimi i shoqatave, ku është edhe shoqata Legjenda dhe disa shoqata të tjera të grave dhe të organizatave jo qeveritare, klubeve sportive dhe shoqatave kujtërore, pra do të subvencionohen të gjitha nga ky projekt, po ashtu do të bëhet edhe lansimi i kinemas, ku do të thotë është një harçim për të cilën u interesua edhe këshilltarja Mirlinda, do të thotë për pajisje tjera 91.485.80 euro, pra bëhet fjallë për aparaturën e kinemas 3D, që e jemi do të qendra e tretë në Kosovë të cilën e kemi, dhe kom vjenë mirë që tani edhe ndoshta po e pajisim me këtë informatikën që nuk e dhe. Dhe më vjen mirë realisht kur shok të argjim në kulturë 150.000 euro, kur do të thotë 80% të soj e kemi të argjuar me donatorë, jo me do të thotë për mes logjikës komunale. Faleminderit shumë për vëmendjen. Faleminderit dhe të rish. Po ja, me sejtës do më sqaruar dhe sigurisht se saj fjallin dhe është edhe është keq kuptuar, me thonë të drejten. Nështë ka asë fund të, po me të vërtetë nëse këmë thonë ato që për e thotë nëmë kryetari, ka gajtë falja jo njëherë, po shumë herë. A ki qarë, po unë jam shumë i sigur që kënë nga presioni që e ka mrena vedetës, o nga pleqëria që e ka ka, nështë a i mërë senët edhe prapë keqë. A ki qarë. Seriozisht, kësha kërku që të rikëtheje ta i në gjizim, edhe nëse e këmë bëtë qatë sen, s'kam të drejt as morale, ta fy kërkan, as ligjore, as intelektuale, edhe tërhiq në pesë e që e këmë thonë. Po jam shumë i sigur që nuk e këmë thonë ato se nuk e kanë mendin teme të thamë ato. Kur të thamë, e pranoj se nuk frigohem nga askush. Sinqerisht po. Ti po thu që nuk jam i arsyeshëm, unë në seancën e kaluar me nën kryetarët kam thonë, rrugë që po asfaltohen, 3 metra e gjysë janë ngushta, ti ke thonë janë me standarde. Këmë thonë që këmë e linë nevoja, a i veç kishë pas linë nevoja që ti zgjanojnë atë rrugë. Për shemëm në fshatë në Begunës, lojën e Arifaj, qytetarët ishin detyru me zgjanojnë 10 metre. I njëti sen, edhe në Kapash, i njëti sen, edhe në shatin tonë ta që po dojnë më shtu disa rrugë, qytetarët janë të interesu me zgjanur rrugë, nuk janë standarde. Lutëm më konë konstruktive dhe ti për ato. Mos me ndo si ka më të fyrë ndo njëherë, po ato qka është reale ka me thonë gjithëherë. Kërkoj me të vërtet nëse dikush e ka marë atemën keqë në të thotë. Qyshenit ju, unë e thash ato që prape e përsërit. Thash, disa nga ju jenit mirë, pos jenit mregullushëm, kështu e thash, apo? Kaq, mirë jeni, pos jenit mregullushëm, ju lutëm. Është jo, kje bugër e rona jo. Kje e rona. Është mirë njeri kërë i arrinë të gjitha pozët e jetës, s'kemi linda asnje për një ditë zëtë linda ru. Qërë, mu, vesh di qështje. A ju më plok dhe a ju më presion. Në vesh një qështje, po du me të po figurën. A ju më plok dhe a ju më presion, po të tregoj prej këtuit. Ja se du me më qimë syse. Për që ju më presion, a di, ju ti, edhe në format ma ndrësh me kur në jetë nuk i kumështru vetit asë i presioni, se ju më i takoj aty një kategorive që nuk mërzitem, por për atë se di punën ti me të cilën po e boj. Në dëzjo vesh një qështi, me gjitha te, une nuk e këmë thonë rasisht, jom këshilu edhe me tre këshiltore të ofër, a mu ka duk, në dëzjo, a mu ka duk, a e ka thunë, në dëzjo, edhe këta pleqishin, të e përjashtu doktorishin adin, dhe në dëzjo vesh një qështi, dhe ma kanë thonë dhe e këmë një vetin shumë keq, pini këshiltorit, me u zhvillu në këtë furt, une ta thash, une nuk do shta më murë me atë, po tregova që në rase ti, se ne halon me ndojmë se ke thonë qatë furnë, me gjitha të, ti kërkove falje në rase është qashtu, ishë nuk ka problem. Dhe qështja tjetër që e thonë, bo në rali, thash unë, une ti qështu është bishnoj, une të këmë thonë,
nashtë i buna ki nevuja i lypë dhe 6 metra, nashtë edhe me 2 kursi i lypë rrugë. Por tipi merë, ti i merë bërë, qështë ki ishtë ti që, ti në rase ki pare, ti punë 6 metra, 7 dhe në ka bashkë kanë bo 4, nuk është shumë problem. Por unë të këmë thonë, se standart në përkrejt lagjet jem të ishtu 3 e gjysi këmu. Dhe në rase ki dikon, që i kemë bo 4 metra, hajtë thujem. Ta ne vullneti atyne, a e bojnë 5, a e bojnë 6, ne nuk i përzimi, por ne, kur e kemë qitë në të ndërë, është 3 metra e gjys. Dhe, kja nuk ka, nuk ka të dishka të keqë aty. Falem dhe. I e falem dhe se që u sharon, dhe se urdo në linë në replikë dhe ju, apo?